ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله بالأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تنداشو بسيطار فلندرين بتقربت مع الله سبحانه وتعالى مشير الله جوبي بغامير دون محمد صلى الله عليه وسلم بشرطة تنبي تجير مسلمان. Vazhdojmë me lejnë Allah subhanahu wa taala me komentimin e surës El Mu'minun. Kemë arritë deri tek ajete në të cilat Allah subhanahu wa taala përshkruan gjendjen e jo muslimanëve, gjendjen atyre në të cilat e kanë mohuar Allah subhanahu wa taala në këtë dynjë, e nuk e kanë pranuar këshillën që ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kanë pengue dinin e Allah subhanahu wa taala dhe kanë quajtur jetën haram. Thot Allah subhanahu wa taala, hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un. Ata kanë me vazhdu e të mëhojnë Allahu subhanu wa ta'ala Kur'anin e Muhammedin s.a.w. dhe i sa të vjetë momenti i vdekjes, e kër i vjetë momenti i vdekjes, kanë me thonë o Zotë këtë në adhën e herën në një njën. Lani amel o sali hatin ma të rëkët, se kom me kunu e të ashtë punë të njëra, e kom me besu Allahu në Kur'anin e Muhammedin s.a.w. Kalla e në ha, kalla me të një ka i hua ka i luha. Thotë Allahu subhanu wa ta'ala, po kjo doa ati nuk i pranohet, se kjo është vetëm një fjallë që e të taj më në mëra e në mëzërë të ilaj në në hakun, përshkak se jeta ati ka mërë fund këtë dynjo, dhe a i veç ka me pritë më kaluat dhe jeta më rezave, e me dalë me dhëmë nga një ditë e kja redit për Allahu subhanu wa ta'ala. Fe i dhe në fërë hafisuri, fe le në sabër me një omjo me ilin, më le në kësakun. E atë ditë kër të fryjët surit, kër ma dita kja redit, askusht nuk ka më pyjtë për pozitën që e ka posë në këtë dy njo, askusht nuk ka më pyjtë dikon tjetër për të një punë ose të një qëtër. Fe me këtër për e të vazinë mu fe ulejke u në muftihur, atër me të cilëve u vinë në ranë veprat e mira, për të matën veprat, ata kanë me shpëtu e ti kja vetit. Po me në hafët në vazinë mu fe ulejke në dhine fësku më fusë e unë i gjerën në kërmaninu, e kërsa ata të cilët veprat i kanë pasë më shumë qia se sa të mira, kanë me hirë në gjëhenëm sa ta vetë vetën e vetë kanë në gjëhenëm kanë me qëtruë për gjithë bolë, të në fërë në gjuhë më nërë, o më fija ka lehurë, ata kanë në pje e këtë gjëhenëm edhe fëtyrat kanë me të formuë nga zjarë në gjëhenëmit, edhe më të këllë e ti të vlale këmë, fe këmë të mbiha të këtë dhibunë, ju thotë Allah suharë të ala atyve, a nuk ju kanë lezuë ju vajetët të Kur'anit të dynjo, Ali nuk ka fol ju Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, por ju keni përgjigjuar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është përfitimi i ajeteve, kurse komenti i ajeteve kur vjen momenti i vdekjes, momentet e vdekjes janë momentet më të vështira që i ka kaluar njeriu në këtë dynjë. Nga se vdekja llogaritet, momentet e vdekjes llogaritet prej gazeteve ose prej sprovave të jetës në këtë dynjë. E këtë dy njën nuk ka vështërsi njeriu, asë nuk ka lëmë sprovë, asë nuk ka gazetë matë malë sëso për tje momenti i vdekjes. Për të lukë nga Allah subhanu tala që t'ju forësën momentit e vdekjes, e t'ju bon për besimtonë dhe musliman, të cilët i përgëzën Allah subhanu tala e qërë për e këtë i përgëzuar, e mos në bërë Allah subhanu tala për që forëve, të cilët kanë më të shkruë në kohën për t'ju vjetë momenti i vdekjes. Kur të vjenë momenti i vdekjes, ata cilët e kanë muhua Allah dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam,
pas lepsheve të veta, për t'i verë moment i vdekjes, Allah subhanu tala i qënë shenja dhe alamete që ta e kuptojnë, se veç që ka arë vdekja, veç ka në vdekjë, se afërmi, ato prej tute, e prej gazepi, e prej trishtimi, ka me lutë Allah subhanu tala. Veç si për ta lutin e dhe Allah subhanu tala se kanë qenë mirë, shëndashën për ma mirë për ta. Me lutë Allah subhanu tala se e gjallë, dhe e sa s'ka arë moment i vdekjes është ma mirë për ty, se sa mos me lutë Allah dashë me lutë momentet për jetë për shtërsi, e nga të formë pranohet në dohaj në pranohet lutja. Tha Allah subhanu tala për t'i vjerë vdekja në një të tyre, e u kullë atë ka me thonë, rëpër që u në asatë shtyma ala pak e gjenin, mos ma në shpyrtin, këthema ala pak fëqie, këthema jetër, shtyma ala jetër në një një, pëse me jetu edhe pak, sa për shka një për me jetu edhe, në alë një alë në sale hakima të rëkë, se tash po bëjt për të mira, ato të cilat i gjumlonë në amazin, agjërimin, në zëqartin, në hamët e tjera, e vetë në tjera të mira që si kumbon këmë të njo, e një të allonë në akthyre, në me të dërdekës me këmë të njo halë, me i po të vetë për të mira. Por së allonë, së kamë të talë e muharëm të allonë këmë, kjo është vetë një fjarë, për se si nuk në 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 tjera, të rëgënë allonë, së kamë të talë e qëllimi, pëse i bimin këta, me më këmë të njo, edhe të rëgënë se me i këthy, allonë të njo, ta apet ka në po që forë, si për që në kondirë me horë. Ata bimin më këthy, në këmë të njo, për shkanë gazetën dhe të vështërsive, edhe pëndohën për shkanë që nuk kanë mesua, nuk kanë përruve për të mira. Por me i këthy, allonë, së kamë të talë e apet në njo, që që as
ati që sesini ka më kujtua veç për vete, nëse ka mësi me shpëtua, e ka me lutë Allah vete për vete me shpëtua, o nuk mund me shpëtua në atin, në të më të cilët kanë dhënuar këtë të njohë. Ka thonë Allah subhanu ta'ala, o më në të kullet në asilu, fa ula e kja humë në muflihon, ata cilëve u vinë në rënë vebra të mira, kanë pas vebra të mira më shumë se sa të qia, ata kanë me shpëtua të janë të vetë me këta njerës, të cilët shpëtën ditë në kiametit. Po më në thafët në vazinu, a e që ka pas vebra të mira pak, e vebra të qia ka pas shumë, fa ula e kja në dinë, sa se po fësu, ata vetë vetë në vetë nga njënë, se vetë kanë mënu vebra të qia, e vetë kanë mënu si kanë mënu vebra të mira, ata kanë me hinë në gjëhëtëm, edhe aty kanë me qëndrua për gjithmonë. Të të fëhëm duhu më nërë, o hum fina ka e hum, ftyrat të tyre kanë me hinë në zjarë, edhe prej ka zjetë në zjarën që hëndetit, kanë mënë komentator të Kur'anit ju binë, në dhomë prej gojë dhe tyre, edhe ju njerë një kura, në mishë prej gojë dhe tyre, edhe ju metin vetë në krytë, morë po, ata kanë dëshirë në vdekë, apo në vdesin, lërë mu të fija, o la jahja, asë nuk mund me të tuën, asë nuk ju të shpyrti, dhe Allah subhanu të tala për me një qëmua atë të ditën e kiametit, alëm të këmë e të të alekum, asë të këni një Kur'ani që është lezua për e juve, asë këni një qëmua për Muhammedin së dhe dhe sëllëm, a nuk ju ka të rejsh për e tja më një rëmë për hamameve, a nuk ju ka në fërë njërësit me kryo në jive të Allah subhanu tala, për këmë të më për e të këmë, por ju këni përgën një shtuë, ata të sëllëm të kanë dhirë në shtjam, e në sëmikën e pejamerin së dhe dhe sëllëm, atëra atë të cilin Allah subhanu tala ka shtinë në gjëhënëm, a e ka mëritu me i në gjëhënëm se dhe është njëri për shtu, atë të cilin Allah subhanu tala shtinë në gjëhënët, atëra ka kapu me mëshinëri,